Një dit pasi që kryetari komunës e publikoi projektin e ri për spitalin rajonal të Ferizajt, ka reaguar opozita. Ish drejtori drejtorisë infrastrukturës Ardian Ferizi tha sot se hartimi një projekti tjetër për spital duket vjet mos përgjegjësi ndaj paras publike që po bën kryetari komunës. Ferizi tha se rreth 80.000 euro sa ka kushtuar hartimi projektit që e pat bër pushteti i kaluar, po shkoi në lloç. Tash fillohet me një projekt tjetër dhe gjitha ato mjete dhe gjitha i mund që është bërë deri tash, domethënë të hudhët, për mua është i panevojshëm. Edhe për faktin se ai me revidim do të jetë një projekt shumë më i mirë se sa çka kanë projekti realisht i parë, për arsye se është tu, është rregullu, është jek ato të cilat kanë mund të hiqen dhe ky ka qenë një projekt për 50 vite të ashme, për jo vetëm komunën e Ferizajt, por për gjithë regionin. Por, si pas kryetarit të komunës, projekti që hartoi pushteti i PDK-s ka pasur shumë të meta. Ka pas vrejtje të shumëta për atë projekt, për shkak se ka qenë një projekt pandriqim, i cili në kostën e ti më shumë ka pas realizim të shpenzimeve se sa të hyrave nga shpenzimi e energjisë elektrike, një projekt i cili ka qenë gjithçka tjetër përpas spital, dhe një projekt i cili kur nuk mund të realizohet me mjetet të hyrave vetanake, qoftë të komunës, qoftë të qeverisë të Kosovës, sepse ka një kosto shumë të nalt, 20 milion euro, 25 milion më madje kushton, edhe mendoj që ne do të shtrim këmbët aq sa e kemi rregullon. Me këtë rast, ish drejtori nga radhët e PDK-s, Ardian Ferizi, akuzoi të parin e komunës që ka bërë shkelje ligjore, që për hartimin e këtij projekti nuk ka shpallur paraprakisht konkurs. Fillimisht e ka kriju një zyre të projektimit lartë dhe nuk është duke shfrytzuar zyre, edhe pse aja ka qenë fillimisht e gabushme, nërsa tash, po them, është dashtë spoku, nëse fillon një projekt të ri, për një lokacion të ri, atër është dashtë bëhet me një konkurs të hopën, e asesit bëhet me tri oferta, për arsye se nuk mund projektet e tila të bëhen atë formë, po do të shpallet një konkurs ku do të vinë të gjithë kompanit me projekte, ku do të konkurojnë me projekte edhe me vlera, edhe në qatë formë mund me e dalë në fazën tjetër të projektit zbatus, i cili do të merë normal një ku, po mbi gjitha po them se është qësi qasje, është qasje e gabushme. E për premtimet e kalorzve Maltez, për financimin e spitalit të Ferizajt, pozita dhe opozita kanë mendimet të ndryshme. Unë e di që kanë punu jashtëzakonisht shumë në revidim të projektit, dhe di që ai projekt është revidu, sa ashtu edhe më kanë thonë që projekti është revidu, është gati të bëhet një prezentim, dhe pas prezentimit duhet shkuhet dhe zyrtarisht mirët projekti në Itali, dhe këtu po, si do qoftë, ata kanë procedurat e veta, nuk ju ngutët, s'ku që nga ngutët, bi fjolla neve, po thash edhe njerë, kjo është një projekt për 50 vite tashme, nuk është një projekt për nesër apo për pas nesër. Zvinë ata, kjo është një mashtrim. Ka qenë mashtrimi që cilin unë se këmë leju. Projekti i PDK-s për spitalin rajonal kishte një vlerë para llogaritse të investimit 20 milionësh, ndërkaq ky i fundit që e ka hartuar pushteti i LDK-s kap vlerën e investimit për gjysmë më pak.